Momenti ma i mirë është kur e kom gjetë burrin tem. Kom thonë ja kam me marrë çdo ja s'ka ma. Po, nona vet më pat thonë që unë e kam qef ti më ba reja jem, kam qef më ba ti reja jem, edhe unë i kom thonë a po, a ki qef më kanë reja jote, po. Thash hajde për hajr t'koft, thash edhe ke më ba reja jote. Jam xheloze, po ma shumë është burri. A ka ndodhur ndonjëherë që vesh shkurt veç për inat tina? Jam vesh po tani u desht m'u zhvesh. Po, a? Më tregon cili është momenti më i mirë në jetë që i ke pas ndonjëherë? Ka shumë momente, por... Përveç se kur je bo nonë. Se e dim që është moment i veçantë ky. Po, momenti ma i mirë është kur e kom gjetë burrin tem, normal. Kur ke gjetë burrin? Po. Që sa kohë jeni të martu? Dje, nëse u kanë 24 nëse s'gaboj, ose par dje. Par dje. Par dje, 8 vjet i kemi bë martesë. Par dje, 8 vjet martesë. Pas ka bo si vlla. Gati. Gati si vlla. Tregom qysh u njoftut, qysh e gjete, ku e gjete? Në fakt, kunata jem, u kanë shoqe me mu, edhe tani masanej jemi njoftu bashkë, qështu edhe Kom thonë, ja kam me marrë qëto, ja s'ka ma. Edhe e more. E more, s'ka. Do thonë, ta paska qitë kunata vllaun. Qa e bo? A cila e mor atë hapin e parë, kallzom? Ti aj. Pak aj, pak unë. Cila ka bo hizmetin pak ma shumë? Une. Ti. Une. Tregom qysh ja nise ti e para, masi që pak ma e gjallë ti. Po, shiko, nona vetë e ndjera tashmë, më ka më pat thonë që unë e kam qef ti më ba reja jem, kam qef më ba ti reja jem, edhe unë i kom thonë, a po, a ki qef më kanë reja jote, po. Thash hajde për hajr t'koft, thash edhe ke më ba reja jote. Edhe u bona. A erdhën me të lypa veç shkollë dhe ta i dira që është? Jo, tani ai e çoi axhën e vet, me ba, do me thonë si lloj mësiti, po edhe si pak ndërmjetësus ke axha i tij edhe unë Tani e kryta punën teme ma shumë. Ti veç paske kry punë vetë? Po, veç për adet. Do me thonë, vjerrë se vjerra tha ty du me të pas re po. Edhe i tha u kryke punë. Po, se unë e kom shku thjesht si shoqe, do me thonë e çikës të saj, edhe ajo kishke qef, kam qef më ba reja jem, a ki qef, edhe ja plotësova dëshirën. Ua, çfarë nuse o vlla. Hallall koft, që pas e pas guxim as pari. E, shumë e bo. Tregom kështu A je xheloze, si gratë dini me konë xheloze dhe sa s'ka mo? Jam xheloze, po ma shumë është burri. Jam xheloze, jam. Ma shumë e ki burrin xheloze? Po. Çka xhelozon ai ma shumë ti kallzom? Ma shumë ti xhelozon ku për shembull këqyr naj djalë dhe ose naj veshje që e kam pak ma extravagant zbulume, thot hajde veshje pak ma mlut mos dil qështu. A ka ndodhur ndonjëherë që vesh shkurt veç për inat tina? Ja, jo. Ja. Veç me i bo naj sen për inat. Jam vesh, po tani u desht m'u zhvesh. Po, a? U dasht m'u ndrru. U dasht m'u ndrru, valla. A ja prish qefin burrit ndonjëherë, kallzom? Ja, jo. Ai ty? Shpesh herë, po nejse, ja kalojmë. Në çka ta prish qefin ma shpesh ti, kallzom? Uh, ka njëherë që del, edhe që shtë me shoqni ose diçka, po jo, për diçka tjetër e ronë, jo. A ndodh që të kthehet në 3 sabah në shtëpi? Ja, ju ti bestik fare, nuk ndodh ky sen. Jo, jo. E na herë me bo me ndodh me do kthy në 3 sabah në shtëpi, çka bën? Kurgjo që ka me bë, burra është me to s'u shtyna. Tregom, cili është ai komandanti? Ti ai. Ja, ai. Ai. Ja, unë apet nashta munona me dal ma në krye, po jo. Apet sa me të shoqë udhën. Apet ai. Çka mi bë? Duhet. Tha që është shumë xheloz, edhe xhelozon kur të kqyrin djem. Tregom, a ki dyshu një herë në ta që po të tradhton? Nashta... Se jo gratë që dyshoni non stop, 24 orë. A i më punë me konë, thu ku më ditë me kanë është. Ja, jo, që të sene, ja, s'ma merr menja, jo, jo. Si ki? Jo, shyqyr zotit, bash të sene si pas. Jo, se e di që për shembull shkon në 6 mëngjes në punë edhe kthehet në 7, deri në 10, ai në 10 eventualisht në gjumë është, kështu që... Po të flejka burri herët. Po, që ta. Po pas ke në shpi, herët po të flejka. Që jo, me. Qysh e thirr, kallzom? Meti, po ma shumë e thirri Jetë. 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 Pse po e thirri Jetë, kallzom? S'di, diqysh ma shton dashnin ma shumë, Jetë, ose si të një herë në kohë ma të mashme atë njeri. Atë njeri. Atë njeri. Kur ki xhelozu njëherë ma shumë ti, kallzom? Ti. Ma shumë ti, kur kom pa që e ka ba një, një lloj konge edhe nuk e kom ditun, po tani e kom marrë vesh masanena. Burrin ki kongëtar, a? Nuk, nuk është këngëtar, po ka shku mi bo disa kongë, edhe kur e kom marrë vesh që ka pas tani në do foto aty do çika e sene, tani pak xheloz. Lujtë në kryti, që i tha alla ile? Thash edhe që të pas kem rrinjë me bo foto e muzika. Në femra tjera? Po, ja. Atë se burri për 7 gra. Që shka bo? Respekt, rujt zoti, mos e lënë del mirë. Faleminderit shumë BT, respekt. Momenti ma i mirë është kur e kom gjetë burrin tem. Kom thonë ja kam me marrë çdo ja s'ka ma. Po, nona vet më pat thonë që unë e kam qef ti më ba reja jem, kam qef më ba ti reja jem, edhe unë i kom thonë a po, a ki qef më kanë reja jote, po. Thash hajde për hajr t'koft, thash edhe ke më ba reja jote. Jam xheloze, Po, ma shumë është burri. A ka ndodhë nëherë që vesh shkurt veç për inat tina? Jam vesh, po tana u desht, m'u zhvesh. Po, a? Më tregon cili është momenti më i mirë në jetë që i ke pas nëherë? Ka shumë momente, por... Përveç se kur je bo nonë. Se e dim që është moment i veçantë kjo. Po, momenti ma i mirë është kur e kom gjetë burrin tem, normal. Kur ke gjetë burrin? Po. Që sa ku jeni të martu? Dje, nëse o kanë 24 nëse s'gaboj, ose par dje. Par dje. Par dje, 8 vjet i kemi pa martesë. Par dje, 8 vjet martesë. Paska bo si vlla. Gati. Gati si vlla. Tregom qysh u njoftut, qysh e gjete, ku e gjete? Në fakt, kunata jem, u kanë shoqe me mu, edhe tani masanej jemi njoftu bashkë, qështu edhe, kom thonë, ja kam e marrë qëto, ja s'ka ma. Edhe e more? E more, s'ka. Me thonë, ta paska qitë kunata vllaun. Qa e bo? A, cila e mor atë hapin e parë, kallzom? Ti aj? Pak aj, pak unë. Cila ka bo hizmetin pak ma shumë? Une. Ti? Une. Tregom qysh ja nise ti e para, masi që pak ma e gjallë ti. Po, shiko, nona vetë e ndjera tashmë, më ka më pat thonë që unë e kam qef ti më ba reja jem, kam qef më bë ti reja jem, edhe unë i kom thonë, a po, a ki qef më kanë reja jote, po. Thash hajde për hajr t'koft, thash edhe ke më ba reja jote. Edhe u bona. A erdhën me të lypa veç shkollë, ta i direkt që është? Jo, tani ai e çoi axhën e vet, me ba, do me thonë si lloj mësiti, po edhe si pak ndërmjetësus ke axha i tij edhe unë tani e kryta punën teme ma shumë. Ti veç pas ke kry punë vet? Po, veç për adet. Do me thonë, vjerrë se vjerra tha ty du me të pas re edhe i tha u kry ke punë. Po, se unë e kom shku thjesht si shoqe, do me thonë e çikës të saj, edhe ajo kish ke qef, kam qef më bërë reja jem, a ki qef, edhe ja plotësova dëshirën. Ua, çfarë nuse o vlla. Hallall koft, që pas e pas guxim as pari. E, shumë e bo. Tregom kështu A je xheloze, si e gradin i më konë xheloze dhe sa s'ka mo. Jam xheloze, po ma shumë është burri. Jam xheloze, jam. Ma shumë e ki burrin xheloze. Po. Çka xhelozon ai ma shumë ti kallzon? Ma shumë ti xhelozon ku për shembull këqyr naj djalë dhe ose naj veshje që e kam pak ma extravagant zbulume, thot hajde veshje pak ma m'lut mos dil qështu. A ka ndodhur ndonjëherë që vesh shkurt veç për inat tina? Ja, jo. Ja. Veç mi bo naj sen për inat. Jam vesh, po tana u desht, m'u zhvesh. Po, a? U dasht m'u ndru. U dasht m'u ndru, valla. A ja prish qefin burrit nëherë kallzom? Ja, jo. Ai ty? Shpesh herë, po nejse, ja kalojmë. Në çka ta prish qefin ma shpesh ti kallzom? Uh, ka njerë që del, edhe që shtë me shoqni ose diçka, po jo, për diçka tjetër e ronë, jo. A do që të kthehet në 3 sabah në shtëpi? Ja, ju ti bestik fare, nuk ndodh ky sen, jo. jo. E na herë me bo me ndodh me do kthy në 3 sabah në shtëpi, çka bën? Kur gjë që ka me bë, burra është me to së shtina. Tregom, cili është ai komandanti? Ti ai. Ja, ai. Ai. Ja, unë apet nashta më nona me dal ma në krye, po jo. Apet sa më të shoshë udhën. Apet ai. Ç'a mi bë, duhet. Tha që është shumë xheloz, edhe xhelozon kur të këshyrin djem. Tregom, a ki dyshu në herë në ta që po të rrethën? Nashta... Se jo gratë që dyshonin non stop, 24 orë. A i më punë me konë, thunë ku më ditë me kanë është. Ja, jo, që të sene, ja, s'ma merr menja, jo, jo. Si ki? Jo, që që zotit, ba që të sene si pas. Jo, se e di që për shembull shkon në 6 mëngjes në punë edhe kthehet në 7, deri në 10, ai në 10 eventualisht në gjumë është, kështu që Po të flejka burri herët. Po që ta. Pas kënë shpe, herët po të flejka. Që jam. Qysh e thirr kallzom? Meti, po ma shumë e thirrë jetë. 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 Pse e thirr jetë kallzom? S'di, di qysh ma shton dashnin ma shumë, jetë ose si të një herë në kohë ma të mashme atë të njeri. Atë të njeri. Atë të njeri. Kur ki xhelozu në herë mas shumë ti kallzom? Ti. Mas shumë ti, kur kom pa që e ka ba një, një lloj konge edhe nuk e kom ditën, po tani e kom marrë vesh masanena. Burrin ki kongëtar, a? Nuk, nuk është këngëtar, po ka shku mi bo disa kongë, edhe kur e kom marrë vesh që ka pas tani në do foto aty do qika e sene, tani pak xheloz. Lujtë në kryti, që i thaj alla ile? Thash edhe që të pas kem rrinjë me bo foto e muzika. Do femra tjera? Po, ja. Atë se burri për 7 gra. Që shka bo? Respekt, rujt zoti, mos e la mirë. Faleminderit shumë për respekt.